sikur sot vëzë njëzit. Aj për veti nuk shë, ki thot, shka thu për fe, e vetë për fe. Aj për veti shë. Dëverë për e qkojnë i vetin fetfa. Dëverë për e qkojnë i vetin për fe. Shumë është me vetë. A mund është të mi thonë një dëverë për e, ka u dha. Aj, mu ka një me që thot tje, mujtë për veta. Unë së shë. Kështu janë plot njëzit, shkojnë ignorantët i vetin për fe. Aj kur farë të drejtë, s'ka me folë për fejnë, Allahu Gjellora, thot ani, ani. Ani të folë se, po ka qef me folë gjalli, mësja prish gjalli. Kini po? I kanë po, ka 40 vetë, thot mësja prish gjalli. Në të folë, thot, në të folë, ka me rak me folë në Facebook. Subhanallah, i ladhim. Fej Allahu, subhanahu wa ta'ala. Vëzër, po kjo është para kiametit, qështu kanë më ardhë, jëzë. Që ki të gjalli ka ardhë pasmetime, se njëherë kam janisë si hoqë. Si hoqë kam janisë. Dhe shikoni, vëzër, plot për njëzë, kanë vetë se ka filluat dhe gjallat të vogli. Ja nisin si hoqë, njëherë me kapuqë, Allahu në rujtë, ja Rabbel Alemin. Kjo punë e madhë, vëzër. Allahu në rujtë, imanin, islamin. Panamënë, ja nisin si hoqë, mësa një pak i njëve të janë qefe, lejfe e, apo, pasaj fillon me bo propagandë për vetën e vetë, pasaj janë istu thonë si janë profet, pasaj të të një jamë zotë. Allahu në rujtë. Kjo dhe zëna ka të regu Allahu gjahë për Firaunat në Kur'an.